Tani në këtë pamjen që ju serviret, ndoshta pak e bësh atisur, si duket turizmi atje, çfarë masash po mendohet të merren? A do jetë Kana si më përpara këtë vit? Atëherë, Kana sigurisht është një nga qytetet, ashtu si e the dhe ti Katerina, në mos më i bukur në Francë, po një nga qytetet më të bukura në botë, pa diskutim. Dhe për shkak se në Kanë turizmi është i shtrenjtë, është një qytet i cili ka turizëm të shtrenjtë relativisht në krahasim me vendet e tjera. Sigurisht që është një qytet i cili bashkia e cilit ka goxha të ardhura edhe buxhet goxha të lartë në krahasim me qytetet e tjera. Kështu që nga aspekti i sigurisë Kana ka qenë vazhdimisht më organizuar se sa qytetet e tjera. Lahet pothuajse çdo ditë lahen rrugët kryesore të Kanës me klor, me javeli thon në Francë dhe her pas here çdo mëngjes neve na vjen ajri i me aroma e klorit kur hapim dritaret për të aerosur sepse lahen rrugët nga bashkia. Të gjitha familjeve bashkia përpara disa ditësh i kishte dhuruar maska, ja kishte vendosur në kutinë e postës, pra kemi patur maska nga bashkia, të dhuruara dhe me disa formate fletpalosje të cilat tregojnë se si duhet bësh kujdes, kujt numër duhet i telefonosh në rast se ke simptome etj etj. Të gjitha sugjerimet dhe orientimet e duhura shëndetësore. Për sa i përket pastaj aktiviteteve, në Kanë shumë gjëra janë pezulluar. Një ndër kongreset e biznesit që është i njohur është anulluar për shkak të kësaj situate. Njëkohësisht ajo që është më e rëndësishme, që është festivali i Kanës, është festivali më i rëndësishëm, është thyrë me një afat të pacaktuar, mendohet në qershor ose në korrik, por asgjë nuk është ende e sigurt sepse situata nuk po kuptohet në çfarë drejtimi do të shkojë. Kështu që ky praktikisht është festivali më i rëndësishëm i qytetit, simboli i tij, edhe njëkohësisht është momenti ku të gjitha bizneset e Kanës të çdo lloj mundësie arrin të përfitojnë nga kjo situatë sepse ka shumë turistë, por me situatën aktuale shëndetësore të kësaj emergjence sanitare, sigurisht që çdo gjë është e zhvilluar. Rrugët janë të shkretat, vjen gjuna kur del bënda i njërë dhe shekanën në bëshatisë, normalisht me kohën që është tani, që po shkojmë drejt majtë dhe në majtë këtu koha qelet bëhet direkt verë, lëvizje duhet ishin shumë të mdha, duhet kishte makina, lëvizje njërës, turistët fillojnë që në prill, por është situata absolutisht e qetë, me kontrol shumë të rep të policisë bashkjake dhe të policisë së shtetit francez, kështu që kjo është situata për momentin.